Një premtim merr vlerë vetëm kur e mban atë. Të përkushtohesh, të investosh, të përmirësohesh për të sjellë më të mirën çdo ditë. Ne e mbajtëm premtimin tonë dhe sot sjellim për ju rjetin më të mirë të certifikuar One. Por çfarë kërkon nga rjeti më i mirë? Të jetë super i shpejtë. Të ketë cilësi, cilësi dhe vetëm cilësi në çdo tingull. Dua që interneti im të më shoqërojë kudo, në çdo udhëtim. Prandaj, un jam One. Bashkohu tani në rjetin One, i certifikuar si rjeti i vetëm më i mirë mobile në Shqipëri për vitin 2021. I pari për mbulimin e internetit dhe shpejtësinë e shkarkimit, bazuar në eksperiencën e përdoruesve. One, çdo ditë më mirë.